12 gushti çdo herë për Lubotenancit është i dëmshëm sepse u përkujton masakrën e Lubotenit të 12 gushtit të vitit të 2001, kur forcat maqedonase të sigurisë vran 10 civil shqiptar. Atë mëngjes të 12 gushtit të vitit 2001 u zhvillo operacionin ndërhyrjes së njësiteve policore ushtarake në fshatin Luboten ku vran 10 civil shqiptar, në mesin e tyre dhe fëmija 6 vjeçar Erxhan Aliu, si dhe Dalip Murati, Muarem Ramadani, Mehmet Mehmeti, Rami Jusufi, Gjelal Bajrami, Kadri Jashari, Bajram Jashari, Suleiman Bajrami, Atullah Qaili. Po ashtu u dogjën 14 shtëpi të fshatit, ndërso arestuan edhe keqe trajtuan mbi 100 banor të tjerë të fshatit, me arsyetimin operacionit se në fshat ishin të pranishëm pjesëtar të UÇK-s. Rasti i Lubotenit ishte një ndër rastet e vetme që u proceduan dhe u gjikuan nga Tribunali Ndërkombëtar për Krime Lufte. Me çrast për krimet e kryera ndaj civilëve shqiptar u dënua ish pjesëtari i lartë i forcave të sigurisë maqedonase, Johan Tarçullovski, ndërsa i akuzuari i parë ish ministri i Brendshëm Lube Boshkovski u lirua nga akuza. Johan Tarçullovski u dënua nga gjykata e Hagës me 12 vjet burg për vrasje, thyrje të ligjeve të luftës, torturë dhe shkatrim të pasurisë, por ai tani më ndodhet në liri pas mbajtjes së 8 viteve burg. Lirimi i parakoshëm i Tarçullovskit, ardhja e tij me aeroplan të qeverisë, pritja e tij si heros dhe privilegji që ai gëzon, u vlerësua si vrasje dyfish për familjarët e 10 lubotenancëve të vrarë.